sepse do të jesh një leck dhe pronë e ti. E kur të jesh pronë e leck, ai do të investoj në ty, të të mbaj në formë, sepse ende i duhesh për epshet e ti. Regjisor, aktor, derikur, justifikim, derikur ankesa, derikur mbytje dhe vrasje të papesa. Sa herë vdesin gratë, sheshet mbushen me zëra e protesta. Por edhe këto gra janë të vdekura, sepse zëri i tyre nuk dëgjohet. Apo ndoshta janë të shortë të ta, sepse kotë justifikohet. Shumë herë nuk dola për të përkrahur zërin tuaj, zonja të nderuara, sepse jeni të gabuara. Të nderuara zonja e shoqata të drejtësis, barazis e të emrit gruar, pse kapeni për bisht të pist e jo për kokë të ndriquar? Pse gjikoni pasojat, ndërsa shkakun vete keni krijuar? Pse justifikoheni, pse ankoheni dhe kërkoni të gjikohen? Gjikimi ka për të ndonë, por marigonat s'kan për të shkuar më në shkollë. Kemi haruar pozitën, si bi, motër, grua, nën e gjyshe, në shoqëri. Kemi harruar respekt e turp para prindri që me zi barkun ta kanë gji. Kemi harruar se dashuria nuk do buke luks, por shpirt e qiltërsi. E keni shitur dashurin për buk, për luks, për vetura e për bukuri. E keni shitur dashurin prindërore për shkak dashurisë për kohëshme djallëzore. E keni shitur qetësin familjare për shkak lupeve të natës dhe bareve. E keni shitur, veten me gënjeshtra kundër të vërtetës. Vraponi ende, vraponi. Pas dashurisë fshore që të mban në formë gjersa të ikprore. E pastaj vinë drogat, pijet, veshjet, makiazhet e rreshme për të të mbajtur në formë. Sepse forma të ka vajtur në djallë e në të kushtueshme të operacione. Përshëndetje, përshëndetje. Paqja e Zotit qoftë mbi ju, ju përshëndesme, përshëndetjen më të bukur islame, selamu alikum. Mirë mbrëma të gjithve, miqë të nderuar, anë e mbanë botës, mirë se na keni ardhur në programin tonë të radhës, ashtu të themi, apo të veçante, dhe pse ju kam lajmëruar se do t'jem një dy muaj në një pauzë dvogël për shkak përfundimit të disa projekteve të filluara, por ja që ndodhin këto vrasjet e pabesa dhe kërkesat e juaja që edhe unë të jap mendimin lidhur me këto fenomene shumë negative në shoqëri. Deri atëherë, bëjmë share, bëjmë like, edhe ta dëgjojmë një poezi të cilën e kam shkruar para një vite, që ka të bëjë me që isha e frymëzuar për fat keq nga ndodhia e marigonës, e cila u mbyt nga, ashtu të themi, burri i saj, apo i dashuri i saj, apo dhe shoku i shokut të saj.
dhe tani të dytë gjinde në burg, njërë po Marigona veç më është tretur në dhejun e ftoft. Prandaj kjo poezi, këtë poezi ja kam kushtuar Marigonës dhe shumë grave të cilat janë vrarë. Ta dëgjojmë dhe mos haroni bëni share. Deri kur? Deri kur? Deri kur ankesa? Deri kur mbytje dhe vrasje të pabesa? Sa herë vdesin gratë, sheshet mbushen me zëra e protesta. Por edhe këto gra janë të vdekura, sepse zëri i tyre nuk të gjotë. Apo ndoshta janë të shortë të ta, sepse kot justifikohet. Shumë herë nuk dola për të përkrahur zërin tuaj, zonja të nderuara, sepse jeni të gabuara. Të nderuara zonja e shoqata të drejtësis, barazis e të emrit gruar, pse kapeni për bisht të pist e jo për kokë të drejtuar? Shirë, bani lajtë. Pse gjikoni pasojat, ndërsa shkakun vete keni krijuar? Pse justifikoheni, pse ankoheni dhe kërkoni të gjikohen? Gjikimi ka për të ndodhë, por Marigonat s'kan për të shkuar më në shkollë. Kemi haruar pozitën, si bi, motër, grua, nën e gjyshe në shoqëri. Kemi harruar respekt e turp para prindri që me zi barkun ta kanë gji. Kemi harruar se dashuria nuk do buke luks, bëni po shpirt e qiltërsi. E keni shitur dashurin për buk, për luks, për vetura e për bukuri. E keni shitur dashurin prindërore për shkak dashurisë për kohëshme djallëzore. E keni shitur qetësin familjare për shkak lupeve të natës dhe bareve. E keni shitur, veten me gënjeshtra kundër të vërtetës. Vraponi ende, vraponi. Pas dashurisë e fshore që të mban në formë gjersa të ikprore. E pastaj vinë drogat, pijet, veshjet, makiazhet e rreshme për të të mbajtur në formë. Sepse forma të ka vajtur në djallë e në të kushtueshme të operacione. Por, dje bi, dje zonjë, se tek sytë e mashkullit që të shikon për epsh e bukuri, do të vi një ditë të mërshme për ty, sepse do të jesh një leck dhe pron e ti. E kur të jesh pron e leck, ai do të investoj në ty, të të mbaj në formë, sepse ende i duhesh për epshet e ti. E atëherë, nëse ngrem kokën, vaj halu për ty, do të të fus në dhe për gjithmi. Prandaj, kthehu një dashurisë vërtet, që është rezatim nga shpirti përmes shikimit në sy. Kthehu një moralit të pastër, vlerave shqiptare që dikur bota na kishte zili. Ju, këngëtar, artista, regjisor, aktor, drejtor, ideolog e moderator, ju i keni duart e zgjebura me gjakun e popullit ton të mirë. Juve paraja ju ka mashtruar dhe televizione të pavlera keni krijuar. Ju, zonja protestuese, drejtimin e keni gabuar. Adresën nuk e keni qëlluar. Ju zonja që protestoni, duhet falje të kërkoni. Shumë jeni ka gaboni. E akuzoni qeverin për duart e lyera me gjak. Bëni shpipje dhe trazira dhe botës i tregoni shumë marrëzira.
Krijoni marshe të përvitshme në vend se marshe të përjetshme. Krijoni parada laramane në vend se parada humane. Në vend se ti drejtoheni vetes, se çfarë projekte kam realizuar? Çfarë romane, poezi, çfarë mesazhe, kësaj rinie i kam dhuruar? Ju i jepni përparësi të keqes, e të shëmtuarën në të bukur e keni shëndruar. Ju i jepni përparësi të keqes në emër të modernizmit të avancuar, e të modernizuarit kur vinë në Kosovë, vajzat tona i shohin si femra për të paguar. Ju, moderator, që na prishet kulturën me lakuricin tua, ju, këngëtar të pa artë e me tekstet të degeneruara, ju, modelatore, të lazdruara me lakuricësi të tepruar, ju, klube të natës që rinin ton na helmuat e droguat, ju, gazetar që na shkatruat jetët tonë për klikimet dhe pagat tua. Ju, ju i keni duart dhe gishtat e përgjakur me urdhrat e shefave tuaj, por nuk është vonë të vetëdijësohesh dhe të keqes të i thuash bëmë, më mirë, rri në tokë të Zotit me buke krip, se sa në pozitë e punë, pa ndërgjegje e shpirt. Ju, ju zonja protestuese, që po kërkoni departamente e vende në qeveri, në vend se të ndihmoni të shpëtojmë qeverin nga të ligat e ish qeverive. Ju i gjuani boj gjaku të i tregoni botës se ja, sa femra të forta jemi për të kërkuar drejtësi. Jo, jo, nëse je për drejtësi, ke bërë drejtësi dhe nuk i ke duart e zhytura në poshtërsi, atëherë bëhu e vetëdijshme se drejtësia nuk fitohet me ngjyrë gjaku, por me gjak e shpirt qiltërsi. Kjo qeveri do të jep përgjegjësi tani e tutje para popullit e para Zotit, sepse Zoti do të ju turpëroj për votën që e keni marë dhe për të shtypurit nëse nuk punoni. E, ka që të nderuar miqë, sa i përket kësaj poezie të cilën ja kam kushtuar Marigonës Ndjerë, e cila u mbyt në mënyrë makabre nga dy meshkuj, njëri ishte pra ashtu të themi burri i saj, e tjetëri ishte shoku i burit të saj. Dhe ja që dhe në ndodhi edhe një rast shumë i dhimbshëm, shumë tragjik, shumë i turpshëm, shumë poshtrues për popullin ton shqiptar këtu në Kosovë, që brenda një jave u bën dy vrasje të padrejta, dy vrasje të cilat i shuan jo jetën e dy grave, po e shuan jetën e shumë grave në Kosovë, të cilat madje mbesin edhe të pashpresa, sepse fuqia e tyre, kur dhuna shtohet, fuqia e tyre të shumica e grave paksohet, nuk mund të përballojnë, dhe vjen deri tek vdekja pra fatale. Por ja që ka edhe gra të forta të cilat e përballojnë dhe e ngrisin zërin e tyre kundër dhunës, edhe kjo është gjëja më e çmueshme tek Zoti, sepse ato të cilat janë të shtypura dhe heshtin, ato do t'japin përgjegjësi tek Zoti
për arsye se e kanë munduar vetën e tyre dhe i kanë bërë padrejtësi vetës dhe i kanë dhënë forcë dhunuesit. Është një gjë shumë interesante se nga momenti kur ndroi jetë Gjuljeta nga Pea, me njëherë mrenda 24 orë u paraqitë në polici edhe 12 raste të dhunës në familje dhe ato direkt të gruas apo vajzës nga dora e babait apo e burrit. Dhe nëse pak e logjikojmë këtë edhe e marim si një analizë, me siguri se këto 12 raste që kanë denoncu burrat e vetë mërënda 24 orve, kanë qenë shkaktar të bisedës në mes të burrit dhe gruas, lidhur me rastin e Gjuljetës, e cila më tani është ndjerë. Prandaj të nderuar miq, sa më shumë që heshtim, sa më shumë që kryesemi para dhunuesit, aq më shumë do ta forcojmë atë. Prandaj ashtu sa ashtu zonja, nëna, motra, bija tonat, ashtu sa ashtu jeni të dhunuara, jeni të viktimizuara, jeni të shtypura, të poshtruara, të nënçmuara. Ashtu sa ashtu nuk shihni dritë nga jeta të cilën e keni në familje, prandaj unë ju preferoj ndoshta dhe një ndoshta e madhe është me shumë shpresë se ju kur t'i ngrini supët e juaja para dhunuesit, atëherë ndoshta prap do t'jeni të dhunuara, të rrafura, të goditura, por kjo ngritje e shpatullave para një mashkull të dobët ndoshta jep një pik vëdësimi. Prandaj edhe kjo ngritja e zërit, mos pasja e turpit që ta ngritni zërin e juaj me rastin e dhunës, qoftë edhe duke bërtitur në balkon apo në balkonin e banesës apo në oborrin e shtëpisë apo në korridorin e ndërtesës, edhe kjo ka me qenë një prej shkaqeve që ne vetëm kështu, kur të ngrisim zërin ton kundër dhunës, dhunuesit do të dobësohen. Por nëse ne heshtim nga friga, dhunuesit do të forcohen. Prandaj, pa marë parasysh që ne kemi dyshimet e tona, kemi dyshimet e tona se gjithmonë institucionet e drejtësisë bëjnë pa drejtësi në mënyrë indirekte duke mos e vurë drejtësinë aty ku duhet, prapë se prapë drejtësia e Zotit gjithmonë ka me qenë në anën e të shtypurve. Prandaj motrat të nderuara, zonja, bija, nëna, kushdo që jeni, për hir të Zotit, drejtojoni Zotit në rastet më të vështira, sepse Zoti njëherë e që ka caktuar lindjen edhe vdekjen. Zoti është sundimtar, si që thotë në surën Mulk, ajeti 1-2-3, unë e kam krijuar lindjen dhe vdekjen. Vdekja askujt nuk i ka ardhur dy herë në këtë jetë. Prandaj mos ju frigoni vdekjes, sepse jeta me dhunë shkakton edhe qindra dhunë dhe trauma tjera. Prandaj, kur e mendojmë se para dy dite e dha shpirtin Gjuljeta, para dy vite e dha shpirtin Marigona, ajo është e caktuar nga Zoti, kur ke lind edhe kur ke me vdek. Por vetëm nga ana e Zotit nuk është e caktuar se
në çfarë mënyrë do të vdesish. Prandaj, e vdisni me moral, vdisni me të drejtën tuaj dhe mbyllni gojet e atyre të cilët dëshirojnë të etiketojnë, të paragjykojnë edhe ta justifikojnë kriminelin, dhënuesin, mbytësin e grave. Prandaj të nderuar miq, unë nga ky jam stimuluar nga gjithë kjo situatë disa ditë dhe u mundova të bëj vetëm disa video të shkurta të cilat më besoni ende nuk i kam postuar të gjitha. Dhe sot ashtu me një grup me zonjën Maria dhe me disa të tjerë, premtova se do të dal, do të flas për këtë rast, por jo direkt për këtë rast, sepse pas ligjëratës do të bisedojmë me biseda interaktive dhe do të komentojmë një shkrim timin në Facebook, të cilin shkrim ja kam drejtuar presidentes son të nderuar Vjosa Osmani, si dhe kryeministrit Albin Kurti. Do ta lexojmë së bashku, do ta komentojmë dhe do të bashk bisedojmë, por mos të jenë këtu vetëm fjalë dhe mendime. Po dhash Zoti që dikush që ka ato aftësi për organizime, për aktivizime, mos e frigoni dhe naftoni që edhe ne të jemi pjesëmarrës. Unë vete kam paraqit dëshirën time për kontributin tim në këto lëvizjet feministe, por ja që nuk kanë dëshirë unë të jem në prezencën e tyre. Prandaj të nderuara motra edhe vëllezër, lëvizjet feministe në botë nuk janë sikur lëvizjat e tona feministe në Kosovë, që dëshirojnë të mbysin gjinin mashkullore. Me parolat e tyre të pavend, me gjuajtjet e ngjyrave të kuqe në godinën e ministrisë. Prandaj uroj që të paraqiten njerëz të vullnetit të mirë, edhe burra, edhe gra, se nesër mund të jetë vajza jote, mas nesër mund të jetë edhe motra jote, me një dhunë nga një mashkull, nga një burrë, disa mund t'i themi sepse nuk ngritet dora në grua. Si që thot Imam Aliu, paqja qoftë mbi ta, nuk e kuptoj, thot, si mundet një burrë ta raf, ta godit gruan e të vetë, e pastaj të hy me një dushman në të njëjtin dyshek. Edhe pleqtë tonë kanë thonë që gruaja dhe burri janë dy dushmaj me një jastëk. Pra dy armiq me një jastëk. Pra na i të nderuar miq, shpresojmë që kjo nga kjo ligjëratë jonja të marim masa dhe të aktivizohemi ata që din të organizojnë diçka më bukur, më mirë, për hir të njerëzillëkut, për hir të emrit nën, sepse nën është nëna jote, nën është gruaja jote, nën është motra jote, nën është bija jote, nën janë mbesat e tua, e stërmbesat e tua. Prandaj numri imi telefonit 044-509-200 është në disponim për të gjithë ata që dëshirojnë të më ndihmojnë edhe mua, edhe të gjitha grave që dëshirojnë të ngrisin zërin kundër burrave në thojza të cilët bëjnë krime ndaj grave dhe mos t'i fusim të gjithë burrat me një thes. Po të dalim të gjithë në përsheshe burra edhe gra dhe të luftojmë të keqen që ndoshta nesër ka me ndodhë vajzës tante.
djalit tëndë, në nusës tënde, në motrës tënde, e mbesës tënde. Prandaj, jeni të mirë se ardhur për ndonjë organizim, t'ju them të drejten, janë ato paragjykimet që paraqiten ndaj figurës time, ndoshta njerëzit hezitojnë me bashkëpunu, me madhoni përkrahje, për mbrojtjen e të drejtave të grave, duke mos i cenuar të drejtat e burrit dhe duke i atreguar vendin ku e ka gruaja në familje, në shoqëri, gjithashtu edhe burri, ku e ka vendin, pozitën e ti në familje dhe në shoqëri. Sepse ne jemi të barabart nëse shkojmë bashk në luft, në liri, në shëtitje, në shtëpi, në shoqëri, atëherë jemi të barabartë. Ne do të arrim kulmin e përsosmërisë vetëm atëherë kur nga një lugin e tmerruar, njëri nga njëra anë, tjetra nga ana tjetër dhe ngjitemi maleve të larta dhe arrim në kulmin e përsosmërisë ku aty kapemi të dy së bashku, burrë e grua, vlla e motër, nën e birë, baba e bi, dhe kështu pra i ndihmojmë njëri tjetrit, të jemi të barabartë në shoqëri dhe të arrim kulmin e përsosmërisë njerëzore, sepse aty është kënaqësia, lumturia, dashuria, ngrohtësia humane, e cila ditëve të sotshme të modernizmit, të cilin e kemi keq kuptuar edhe se modernizmi është për të mirën e njerëzimit, që ne të arrim të kuptojmë se nëse një njeri mendon ndryshe, beson ndryshe, vepron ndryshe, kjo është një begati për atë shoqëri. E ne për fat të keq, ne, mos themi shqiptarët, po të gjithë ballkanasit, këtu në trojet tona shqiptare, të gjithë ne ballkanasit i kemi dy vese më të këqija, të cilat po na çojnë çdo ditë poshtë e më poshtë. E ato është, njëri prej saj është paragjykimet që ndodhen tek njerëzit pa pasur fakte, duke pasur pretendime të pabaza, si dhe mos kuptimi i diversitetit, lloj-lloj shmëris në të vepruar, në të menduar, pra mos kuptimi diversitetit si një begati që bota e avansuar perëndimore, diversitetin e çdo lloj-llojshmërinë, çdo njerëz krijes e kupton, e vlerëson dhe e jep meritokraci për ato çfarë është, për ato çfarë flet, e jo për ato si duket apo çfarë ka veshur. Prandaj të nderuar miq, edhe një herë po ju tham, kush ka dëshirë ti bashkangjitet, spaku të bëjmë një, si themi ashtu, një këshill për të drejtat e njerëzve, përmes TikTokut, përmes rrjeteve sociale, nuk na duhen më shumë se 3-4 njerëz. Për të krijuar një draft propozim, një të japim një mendim që qeverisë tonë t'i themi, nuk kemi ne nevojë për ditë zije, se jemi lodhur ma nga loti, nga mërzia, nga friga, se a thua motra ime e cila mbrëm më është ankuar për dhunë, ndoshta a do të arri mëngjesin e gjallë. Prandaj, unë mendoj se duhet i drejtohemi qeverisë tonë që
të krijoj jo strehimore për gra edhe për fmi të pafajshëm, të cilët janë viktima, por edhe strehimoret janë shkaktar që grat, janë shkaktar që të strehimoret e grave për të cilat shoqatat e grave dhe shoqatat lëvizjet feministe, qeverit e ndryshme japin para milionshe, mirë po në këto strehimore të grave dhe fëmive, të ci, e, i humbet digniteti i grave, i cenohen të drejtat edhe më shumë, prandaj propozimi im është që të mos ketë strehimore të grave, po të krijohen strehimore dhe qendra rehabilituese për burrat të cilët për fat të keq janë ndoshta edhe janë 100% të traumatizuar nga lufta dhe janë të ndikuar nga keq edukimi patriarkal dhe fetar, prandaj edhe sillen në mënyrë kaq arrogante ndaj krijesës më të brisht, krijesës më të dashur, krijesës më të bukur që emrin e ka grua. Prandaj të nderuar miq, unë nuk po shkoj tek ligjërata të cilën e kam përgatitur për rolin dhe rëndësinë e gruas në krijim dhe në shoqëri, por pa humbur kohë, po e lexoj një ligjërat, një shkrim timin që ja kam drejtuar, si që thash pak më parë. Ju mos pritoni, bëni share, bëni like, sepse e keni shpërblim, e keni shpërblim se e mira në të mirë ju kthehet, prandaj le të vetëdijësohen njerëzit për gjët e mira dhe le të vetëdijësohemi se jetën në ka falë Zoti. Dhe askush s'ka të drejtë ja marë jetën tjetrit. Dyert i ke të hapura për ta zgjedhur çdo problem në jetë. Lirian as nuk ja ke falë gruas tënde, as nuk mund të ja marrish. Lirin as nuk mund ta kërkojmë me dhunë, as nuk mund të na marrin dikush me dhunë. Por lirin, si burrat, ashtu edhe grat, duhet ta mësojmë cilat janë ato limitet e liris të cilat nuk e cenojnë lirin e burrit. Cila është liria e bashkëshortit e burrit e cila nuk e cenon lirin e gruas. Për këto kam përgatitur edhe tematika të përzgjedhura nga romani im psikosocial, të cilin ende nuk e kam emërtuar, prandaj edhe ju dhash një lajm gjatë Ramazanit se nuk do të jem një 2 muaj për me mund me përfundu këto librat e mia. Mirë po ja që po ndodhin këto fenomenet negative në shoqëri, po na prekin në shpirt, po na prekin në zemër, sepse jo që vrasësi është fajtor sa është e rënd ruzulli toksor, sa është i rënd ruzulli toksor, por ja që duhet të shikojmë edhe anën e kundërt, pra të shikojmë vrasësin, jo të miremi me problemet e vrasësit edhe të vërarës, sepse të dytë para Zotit do të pyeten pse je vërar dhe pse ke vërar. Të dytë do të dalin para Zotit, por mos të kapemi gjithmonë vetëm me problemet, ta ngrisim, faleminderit, ta ngrisim zërin, dhe pas disa dite të vazhdoj jeta e njëjtë, e nga ana tjetër dikush që vjellin vrerë, sidomos gjinia maskullore që thonë hajtë se e ka lyp, pa e dit,
pa e gjyku e paragjykojnë ajo Gjuljeta, Marigona, ato që kanë shkuar me gjak në trup, ato e kanë vendin më të bukur në gjennet, sepse vdekja një dit ke lindë edhe një dit ke me vdekë, po më varet në qëfar mënyre kemi vdekë. Prandaj, ato që janë me gjak në trup, ato e kanë vendin më të bukur në gjennet. Thonë që shumë gra për çështje morale mbyten, po, zotri, edhe ti jetu ke bërë amoralitet, a unë grit një grua të të vrasë, nëse veç ashtu mendon, sepse unë nuk paragjykoj, sepse edhe zoti kërkon dëshmitar, katër dëshmitar për një vepër amorale, edhe ato në pozita shumë direkte për mu vërtetu që një grua është amorale, por ja që zoti e ka bërë shumë të vështirë ta kuptojmë një mëkat të një burri apo të një grua të martuar, me qëllim që çdo kush t'i ketë dyert e hapura, dyert e hapura për pendim, sepse çdo kush është gabimtar në jetë, qoftë burri, qoftë gruaja, qoftë vajza, djali, i riu, plaku, i moshuari, i moshrituri, të gjithë jemi gabimtar. Mirë po, kur ne bëjmë gabime me vedije dhe pavedije nga joshjet që i bëjmë shejtanët në formën e njeriut, atëherë nga gabimi vazhdojmë në gabim tjetër, vazhdojmë në gabim tjetër dhe kalojmë në mëkat. E pra në të nderuar miq, ne nuk jemi ata që t'i gjykojmë njerëzit pse ka vdek, pse e ka mbyt. Ndoshta dikush, një mashkull, mbrëm ka bërë amoralitet, zina ose kurvëri, si që thuhet në Kur'an, sepse tradhti nuk ekziston, tradhtia është e kombit, pra ka bo zina, kurvëri, por në mëngjesu ka ngrit, ai mashku, apo ajo grua, dhe ka thonë, uff, pse e bona, vetëm kjo, uff, pse e bona, kjo është një loj pendimi. Prandaj, çka nëse ti, dore fliqur, e kriminelit, e katilit, e mbytësit, e ke mbytë një grua e cila ndoshta mbrëm ka gabuar dhe në mëngjes është penduar. Prandaj po them se kur Zoti e pendon pendimin, e pranon pendimin, kur Zoti thot unë jam ai që fali, kush je ti që nuk falë? Kur Zoti surën Bekare, thot, faleminderit Isak, kur Zoti në surën Bekare, ajeti 222, thot, Allahu i don ata që pastrohen dhe pendohen. Sa gabime në jetë ne kemi. Po, për në gjani bre para arsve ton, shqiptarve ton, të cilët në me ligj të kanunit, me ligj të dugagjinit, edhe nëse gruaja ka bo amoralitet, kurvëri, janë munduar të ambullojnë, dhe kanë dal jaronat e gruas, jaron i gruas, janë balafaqu me burrin e asaj grue, dhe janë myt ose përmegje në thojza, ose ja kanë mshu në lullë balit. Por prap, personaliteti i nënës është mbrojtur. Në ligjin e kanunit, në kanunin ton, ka pas edhe prej tyre të cilët e kanë përhap, mirë po oda e burrave, për me rujt fisnikrin e familjes, edhe të burrit, edhe të babës, asaj grue, kanë në mënyrë indirekte,
e kanë mbyt jaranin e gruës. E ku keni mbet ju këta burra që ngrisni dorë kundër gruas? Prandaj, edhe ajo nuk është e liqme. Sot, në një shtet demokratik, me kushtetut laike, falë Zotit, edhe ajo dënohet vrasja me burgimet, përjeqem e tjera e tjera. Nuk po them që të vrisni burrat, apo jaranat e grave tuaja, por të bëheni njeri pa marë parasysh, a jeni shqiptar, a jeni turk, a jeni boshnjak, a jeni amerikan, a jeni arab, sepse jetën ti nuk ja ke falë gruës tënde. As gruja jote nuk është prone jotja. Edhe lirin nuk duhet me prit gruaja prej burri. Duhet me pas respektin. Me dit burri ku e ka gruën. A jo me pyt gruja, a bën unë me shku, a bën unë me bo ata, a bën unë këta, se në atë moment ajo nuk është ma një personalitet në vete. Prandaj të nderuar miq, mos e ndjekni, as ligjin e lek dugagjinit, as ligjin e pashkruar të katilit, të mbytësit, të asaj kulturës patriarkale, shqiptare. Vetëm jeni duke shkuar mbrapa, vetëm i keni mbyt fëmijët e juj, i keni mbyt pasarësit e juj, gjenerat mas gjeneratet do të jenë të turpruar, do të jenë fëmijë të traumatizuar. Prandaj, uroj që ta respektojmë ligjin e kushtetutës e Kosovës dhe nëse nuk na pëlqen, ta ngrisim zërin, ta kërkojmë një të drejt për të mirën e njerëzis, e jo të krijojmë ligje të pabesa, ligje të panjerëzishme kundër njerëzimit. Të nderuar miq, unë tani po e lexoj shkrimin tim në Facebook e pastaj, do të kemi biseda interaktive lidhur me vrasjet e grave, çfarë mendimi jepni ju, çfarë kundërshtoni, çfarë kritika keni ndaj këti shkrimi tim, apo kësaj deklarate time që e thash nga shpirti i lënduar, si një nan që jem e lënduar dhe si një grua e këti e kësaj Kosove Dardanie që çdo dhimbje e çdo nanës që fut në dhe një fëmijë të vet, qoftë djalë, qoftë vajzë, ajo dhimbje nuk ka si përshkruhet, nuk ka dhimbje më të madhe, është kapak i të gjitha dhimbjeve. Prandaj të nderuar miq, t'i japim kurajo nanave të cilat janë lënduar me vdekjen e fëmijëve të tyre, qoftë vajzave, djemve, të cilet, pra, sidomos këto përmes vrasjeve të dorës e njeriut, dhe të jeni të sigurt se fëmijët, si Marigona, si Zejnebja e Suarekës, si Gjuljeta e Pejës, e si shumë gra të tjera, ato që shkojnë me trup të gjakosur, ato edhe nëse kanë pasur mëkatin, ato mëkatin e kanë lërë në këtë botë, dhe atje janë duke pushuar shpirti i tyre në paqe, në gjennetin, në parajsën e Zotit, sepse Zoti nuk bën padrejtësi të askush, sepse Zoti i din zemra tona, ndoshta ne me punë mund të gabojmë, por ja që zemra tona, kur dhe natyrshmëria jon, ajo fetrati jon, është shpirt adhurues, dhe çdo herë kur njeriu ndihet i lik, i likësht, i dobët, atëherë i drejtohet krijuesit, Allahu të lartësuar.
dhe shpresojmë që do të jepni edhe ju kontributin e juaj me mendimet e juaja, por ja që edhe ne presim nga njerëz të feve të ndryshme, të besimeve të ndryshme, të kulturave të ndryshme, të pozitave të ndryshme në shoqëri, presim mendimet e tyre, sepse sa po e shohim qeveria nuk po merë ku me ditë qëfar masat të më dha, por ne një ditë e kemi pas hidhrimi për Gjulietën e Pejes, në ditë të njajtën e kemi pas një gzim të madhë që e kemi pritë, pra ka qenë pranimi i Kosovës në Këshillin e Kosovës, tani mo kemi të drejtë shkojmë edhe në Gjykatën e Strasburgut të paraqesim ankesat tona, nëse prokuroria jon vazhdon me mënyrat e veta, me punët e ti, e tyre, se nëse popullata jon nuk është e kënaqur me punën e tyre, atëherë kemi të drejtën tani më të shkojmë edhe në Gjykatën e Strasburgut. Prandaj mua më ka ardhur shumë keq që kryeministri jon e ka shpallur edhe ditë gëzimi, edhe ditë hidhërimi. U desh së paku për Gjulietën ta bëjnë një ditë përpara ose një ditë mbrapa, sepse ne e kemi pritë me shumë shpresë të madhe se Kosova do të hyjë në Këshillin e Evropës dhe do të jemi njerëz më të pranuar në botë, njerëz më me vlera dinitoze, njerëz me vlera humane. Prandaj besojmë që kjo shkresë e imja në Facebook, edhe pse është ndoshta nuk është e stilit të lartë çfarë presin të tjerët ta shkruajnë, por ja që ne e kemi shkruajtur në mënyrën tonë nga shpirti i lënduar dhe tani po e lexojmë e pastaj më njëherë do ta komentojmë të gjithë së bashku. Veç ju lutëm pakës, ta gjenë në Facebook. Vazhdojmë. Postimi im me datën 17/4/2024, i frymzuar me rastin e të ndjerës, që urojmë të jetë e lumtur në botën tjetër dhe i urojmë që drejtësia e Zotit të mbretërojë mbi trupin dhe shpirtin e saj. Urojmë që familja e Gjulietës të jenë të fortë, mos ta justifikojnë, mos ta arsyetojnë as pak vrasjen e saj, ndërkaq ata keq shpirtë ligët që justifikojnë shpirti, justifikojnë kriminelin, mbytsin, të jeni të sigur se ata burra që e justifikojnë krimin, mbytjen, ata janë vrasësit e arshëm të grave të tyre. Prandaj, merni në konsiderat dhe të kemi kujdes normal edhe të mendojmë çfarë mund të bëjmë. Një zotri po thot këtu që është mjafton kontributi ytë, shumë faleminderit për vlerësimin e juaj. Kryeministër, jo, kështu fillon pra, presidente e nderuar Josa Osmani, vet je grua mos lejo të vriten gratë. Kryeministër i nderuar Albin Kurti, ne gratë e Kosovës nuk kemi nevoj për nderim dhe ditëzije, mjaft ma me lot në shkoj jeta. Nuk shkon gëzim e hidhrim me një ditë. Kosova ka gëzim dhe sot duhet ta festoj këtë mundim dhe arritje të madhe të qeveris për antarësimin
në Këshillin e Evropës. Kosova ka nevojë për strehimore burrash, sepse ata kanë pasoja psikike të luftës e të pas luftës. Kosova duhet të imbyllë strehimoret e grave dhe fëmijëve të pafajshëm, që po traumatizohen për shkak burrave, babalarve të ligë. Kosova ka mjaft psikolog të papunë, prandaj hapni vende pune për edukim e rehabilitim të shoqërisë e jo strehimore, sepse për shkak strehimoreve gratë hezitojnë ta paraqesin dhunën, sepse dhuna i shtohet dhe digniteti, morali, human i cenohet. Mos lejoni të na vriten gratë për shkak çmendurisë dhe mendësisë patriarkale të mashkullit ballkanik. As feja nuk e lejon vrasjen ta vrasësh tjetrin, pa marë parasysh qoftë edhe tradhti apo kurvëri. Nëse paragjykojmë se vrasjet bëhen për shkak të tradhtis apo kurvëris, atëherë ta kuptojmë se edhe kanuni shqiptar e o gjithëheri ka vrarë gratë e pandershme amorale, por i aranat e tyre janë vrarë në mënyrë indirekte, në megje, në livat të livadit, ose në lull të balit. Sepse, ta vrasësh gruan nuk është burëri, këtë di çdo njeri. E sot s'kam bet burra për me pastrua shoqrinë, nga këta burra të pabes që prishin familje duke i mashtruar gratë që ndoshta me njëherë janë penduar posa e kanë vepruar një gjë të shumtuar. Ndoshta edhe janë penduar e Zoti i ka në konsiderat më të mirë se sa që ti mendon për ato. Burrat vrasës nuk kanë vend në familje, as në shtëpi. Gratë janë edukatore të familjes dhe krijuese të shoqërisë. Kjo vlen edhe për burrat që bëjnë dhunë para se me artë vrasja. Burrat e dhunshëm, burrat arrogantë, burrat e ligë, vendin e kanë jashtë familjes, jashtë shtëpisë, që është shejtëri për çdo njeri. Çdo baba duhet të jetë streh për fëmijët dhe nënën e fëmijëve të tyre. Prandaj, nuk duhet dërguar fëmijët dhe nënat në strehimore duke i acenuar dinitetin e tyre, por duhet burrat dhunues e vrasës të edukohen e rehabilitohen, të shkojnë në strehimore meshkush, madje edhe të burgosen ata që kanë potencial jo burëror për krim dhe vrasje të grave. Njerëzit që nuk i frigohen Zotit, vetëm ligji i robit toksor mund t'i bjerë në tokë të bukës. Prandaj, kryeministër i nderuar, presidente shumë e dashur për të gjitha gratë e Kosovës, mos i kurseni kompetenca tuaja, o sot o kur. Burrat e ligë
qofshin e kriminel, qofshin qeveritar, deputet, sportist, këngëtar, hoxhallar, priftërinjë, katundare qytetar, nuk e kanë vendin as në qeveri, as në shtëpi, as në shoqëri. Burrat e ligë vendin e kanë në burgë, e tani edhe në gjykatën e Strasburgut, nëse gjykata tona nuk marrin masa urgjente, o sot, o kur, për një javë u bën dy vrasje. Kaluan tri ditë dhe jeta po vazhdon, pritet vrasja e ardhshme. Kujdes, ndoshta mund të jesh ti e vrar ose vrarës. Me respekt, Ikballe Berisha Hututi, me shumë lutje dhe shumë respekt për zonjen e parë, presidentin ton, Vjosa Osmani, dhe për të nderuarin, kryeministrin ton, Albin Kurti. Ka që ishte të nderuar miq, i kam fol disa fjal nga zemra ime lënduar, nga brenga ime, se ndoshta edhe nesër do të ngritemi me një lajmë, se u mbyt një grua. U përdhunua, u shkatrua një familje, sepse ta vrasësh një grua e ke vrar një familje. Prandaj, besoj se edhe ju jeni të mendimit të mirë, konstruktiv, që si thot zoja Ana, shpresojmë të dëgjohet thirrja juaj, edhe shpresojmë, po kur don Zoti diçka me u bë, nuk është vështirë kurgjo për të. Ai thot bëhu edhe bëhet. E dëshira ime është që sa më shpejt të zbrazën strehimoret dhe nënat edhe fëmijët le të kthehen në shtëpitë e burrave dhe baballarëve, ndërkaq burrat e atyre grave ta marrin vendin e tyre dhe të kthehen në strehimoret ku kanë qenë gratë. Kjo është një apeli imi se pa tjetër duhet të japim mendime konstruktive, ndoshta në ndëgjohet zëri, ndoshta edhe një dit do mund të jem me një pozit ku do të kem ma shumë ndikim, por ndoshta edhe Zoti në këtë natë të bukur mund të bëj mrekulli. Prandaj, mirë se na vini në life-in tim, në këtë emisionin tim, tani mund të dërgoni edhe kërkesat e juaja për të bashk biseduar. Deri atëherë, edhe njëherë, po e lëshojmë një poezitimën Deri kur, të cilën e kam shkruajtur me rastin e Marigonës, ndërka që kur ndroj jetë, Marigona nga dy duar, katër duar të vrasësve, dhe është 7 minuta derisa ju të vini të mblidheni këtu, për të bashkëbiseduar. Edhe unë të bëj një pauzë. Justifikim, deri kur ankesa, deri kur mbytje dhe vrasje të pabesa. Sa herë vdesin gratë, sheshet mbushen me zëra e protesta. Por edhe këto gra janë të vdekura, sepse zëri i tyre nuk dëgjohet. Apo ndoshta janë të shortë ta, sepse kot justifikohe. Shumë herë nuk dola për të përkrahur zërin tuaj, zonja të nderuara.
sepse jeni të gabuar. Të nderuara zonja e shoqata të drejtësisë, barazisë të emrit grua, pse kapeni për bisht të pist e jo për kokë të ndriçuar? Pse gjykoni pasojat ndërsa shkakun vete keni krijuar? Pse justifikoheni, pse ankoheni dhe kërkoni të gjykohen? Gjykimi ka për të ndonë, por marigonat s'kan për të shkuar më në shkollë. Kemi haruar pozitën, si bi, motër, grua, nën e gjyshe në shoqëri. Kemi harruar respekt e turp para prindri që me zi barkun të kangi. Kemi harruar se dashuria nuk do buke luks, por shpirt e qiltërsi. E keni shitur dashurin për buk, për luks, për vetëra e për bukuri. E keni shitur dashurin prindër shkak dashurisë për kohësh me djallëzore. E keni shitur që të një familjare për shkak lubeve të natës dhe bareve. E keni shitur, e keni shitur veten me gënjeshtra kundër të vërtetës. Vraponi ende, ende vraponi, pas dashurisë e fshore që të mban në formë gjersa të ikprore. E pastaj vinë drogat, pijet, veshjet, makiazhet e rreshme për të të mbajtur në formë. Sepse forma të ka vajtur në djallë e në të kushtueshmet operacione.